Përshëndetje, të nderuar shikues, jeni me edicionin ton informativ 21 minuta. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, bashkë me struktura të partisë, ka nisur ditën e 33 të vjetorit të subjektit, duke nderuar themeluesin dhe ish presidentin e Kosovës, Ibrahim Rugova. Abdigjiku deklaroi se Rugova ishte prijës i shqiptarve në periudhën më të vështirë për Kosovën, ndërsa Lidhja Demokratike po ndjek rrugën e tij. Pasi, si që tha, projekti ti për një Kosovë në NATO dhe në bashkimin evropian ende nuk është jetësuar. Nisëm këtë ditë përnderuar presidentin historik të Republikës Ibrahim Rugovën, prisin e shqiptarve në periudhën më të vështirë për popullin tonë, njëkohësisht dhe themelusin e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Po shënojmë 23 dhjetorin e vitit 1989, kur burrat e gratë më të mirë të vendit, në kohën më të vështirë të vendit, u rreshtuan prapa Rugovës dhe ndërtuan kështu programin më të madh politik shqiptar të fund shekullit 20, lëvizjen për liri, për pavarësi e për demokraci. Rruga e presidentit Rugova, e Lidhjes Demokratike të Kosovës, vazhdon të mbetet e njëjtë. Ky projekt i nisur 33 vite më parë ende nuk është i përfunduar, meqense Kosova duhet të bëhet shtet antar i NATO-s dhe PE-s, edhe kështu t'i japim përfundim një ëndër të nisur 33 vite më parë. Sot kemi aktivitete gjatë gjithë ditës për shënuar këtë 33 vjetor të rëndësishëm jo vetëm për Lidhjen Demokratike të Kosovës, por për gjithë popullin shqiptar dhe popullin e Kosovës. Ehad Miftaraj nga Instituti Kosovës për Drejtësi përmes një postimi në Facebook ka përkujtuar edhe njëherë se votimi projekt ligjit për zyrtarët publik duhet të dërgohet në gjykatën kushtetuese. IKD ka dërguar komente si për ligjin për paga, ashtu dhe për ligjin për zyrtarët publik. Komente, sugjerimet, rekomandimet pothuajse janë ignoruar krejtësisht. Si për fundim, dy ligjet në pjesë të caktuar racionojnë sigurinë juridike dhe financiare të institucionit të pavarura dhe çka është shumë shqetësuese, administratën publike e kthejnë nga një shërbim civil në shërbim politik, ka shkruar Miftaraj. Komisioni për buxhet, punë dhe transfere në mbledhjen e mbajtur sot ka miratuar dy marrëveshje për marrje të kredive. Të gjithë anëtarët e pranishëm në mbledhje kanë votuar për projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes së kredisë për projektin Korniza e qyteteve të gjelbra, eficienca e energjisë në ndërtesa publike në Prishtinë, ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Bankës Evropiane për rindërtim dhe zhvillim, si dhe projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes së kredisë për projektin Eficienca e energjisë në ndërtesa publike në Prizren, ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Berzhit. Ministri i Financave Hekuran Murati ka thënë se marrëveshja e kredisë për eficiencë në komunën e Prishtinës ka vlerën 5 milion euro, por deri sa 1 milion euro janë grant. Për marrëveshjen tjetër të kredisë ka thënë se është si marrëveshja paraprake me dallimin e vetëm datën e kthimit, ka sqaruar se kredin e kthejnë vet komunat. Komisioni për buxhet, punë dhe transfere e ka shqyrtuar planin e performancës organit shqyrtues të prokurimit për vitin 2023. Pyetjet e një pasnjëshme të kryetarit të komisionit Armand Muja ndaj bordit të OSHP-s kanë nxitur reagimin e deputetit Enver Haliti. Ai ka kërkuar nga Muja që pyetjet të jenë të fokusuar në temën për çka është thirrur bordi në raportim. Mirë po Muja ka reaguar duke thënë se mund të pyes çka të dëshiroj. Haliti ka kërkuar që Muja të ndroj qasjen, por Muja filloj të ngris zërin. Kjo bëri që Haliti të lëshoj mbledhjen. Me të larguar edhe Eman Rahmani dhe Visar Korenica nga vetëvendosje. Barikadat edhe pas dy jave mbesin në shumë pika të Mitrovicës së Veriut. Pikat kufitare mbesin të mbyllura, kurse lëvizja e qytetarëve është e kufizuar. Njohës të sigurisë në vend e vlerësojnë se policia e Kosovës i ka kapacitetet për largimin e barikadave, por konsiderojnë që duke pasur parasysh ndjeshmërin dhe rezikshmërin, ata mendojnë se nuk duhet vepruar pa koordinim të plot me këforin. Inkuadrojmë drejt për drejt në program kolegu ton Burim Zariqi nga Mitrovica e Veriut. Burim, si paraqitet sot situata pas protestës së djeshme?
Serbien vazhdojnë të qëndrojnë grupet qytetarëve serb të përkatësisë, pra serbe të cilët po e monitorojnë këtë pjesë, në fakt po i monitorojnë këto barikada, si që shihen mjetet të rënda që janë vendosur në rrugë tash e 14 ditë, të cilat po e pengojnë qarkullimin e lirë për qytetarët. Prapa kësaj barikade, pra janë vendosur qytetarët, ku në fillim duat të përshkroj në këmbë e gjithë këtë rrugë të cilën duhet të kalojnë përfaqësuesit e medjave për të raportuar mbi atë se çfarë është situata në atë pjesë të barikadës, do thotë ku po qëndrojnë grupet të serbëve, të cilët janë, po themi, të tensionuar dhe nuk dëshirojnë që të i filmojmë apo që të pasqyrojmë e gjithë këtë situatë që po rrjedh tash 14 ditë. Qytetarët shqiptarë, do thotë shqip falësit, nuk preferojnë që të kalojnë një shiret që kanë vendosur në atë pjesë, ndryshe kërcnojnë në format ndryshme, pra për gjitha ta që tentojnë të kalojnë atë pjesë. Kënë parë për gjatë rrugës forca apo patrulla të këforit, të cilët vazhdojnë të qëndrojnë si që përshijet edhe në këto momente, janë dy mjetet të këforit që vazhdojnë të qëndrojnë aty tashe 14 ditë për të monitoruar të gjithë këtë pjesë. Këfori para pak minutave, para se të lidhemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë, me ka kthyer përgjigje, me ka kthyer përgjigje për Radio Televizionin Stërnie dhe ka thënë se këfori ka shtuar kapacitetet e tij në veri të vendit për të ruajtur sigurinë, qetësinë, lëvizjen e lirë, por ka bërë thirrje për Kosovën dhe Serbinë që për çështjen e veriut duhet të gjendet një zgjidhje në procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Për të përshkruar këtë situatë apo analizuar, kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga vendi i ngjarjes Fidan Ukaj, politolog, njerësh njohës i sigurisë. Përshëndetje, mirëseerdhe dhe faleminderit për kohën. Faleminderit juve. Pra, u bën 14 ditë që kur barikadat vazhdojnë të jenë këto prezente, duke bllokuar rrugët si në këtë pikë që qënë në pikën kufitare në Jarin, po ashtu edhe në Bërnjak, janë disa barikada. Si e sheni zgjidhjen, do thotë nuk po shihet që do të ketë ndërhyrje, edhe nga përgjigja e këforit nuk na kanë dhënë decidivisht nëse do të ndërhyjnë, pavarësisht se kanë kërkuar nga qeveria kohë për të zgjidhur këtë problem. Edhe pse ne dëgjuam kryeministin e vendit, cili tha se në bashkëpunim me këforin janë diskutuar këtë temë largimin e barikadave dhe siç e dëgjuam këfori ka kërkuar një kohë për t'i larguar këto barikada. Ne e dim se intervenuesi i parë është policia Kosovës dhe kjo sigurisht është në përgjithësinë e policisë Kosovës. Ne mos harrojmë të kaluamën kemi pas dy intervenime të suksesshme të policisë Kosovës, të cilat i kanë larguar barikadat, mund të themi kanë qenë barikada dhe shumë të zgjashme se këto barikada që po i shohim tani kanë qenë me zhavor, me truj. Por dhe... si formulë që autoritetet tona të ndërhyjnë dhe të lirojnë rrugët apo të presim ndërhyrjen e këforit, po themi, është e mundur kjo? Shqo, këfori është garantuesi i kufive të Kosovës dhe i stabilitetit të Kosovës, nërsa si intervenuesi i parë e kemi policinë e Kosovës, pastaj vjen Oleksi dhe këfori. Unë e shoh më shumë mungesë të vendosmëri institucionet të Kosovës për të larguar këto barikada, ku kemi pas vendosmëri të institucionet të Kosovës, që është për largimin e barikada ose arrestimin e gjyrisit. Ne kemi pas se këto struktura paralele dhe kriminale cilat kanë vendosë të barikada janë tërheqë. Dhe munges, është kriju një farë praktike se nëse vendosën barikada në këtë pjesë, institucionet e Kosovës do të hyjnë në negociata ose do të tërhiqen. A dhe... do të planohet përmendet negociata, sepse edhe diplomat, po themi, përfaqësues të ambasadave kanë kërkuar që procesi apo kjo situatë e veriut të shndrohet, të kalojë në proces të dialogut që Kosova dhe Serbia të gjejë një zgjidhje. Duhet të pranohet një gjë e tillë? Dhe a mund të zgjasë kjo nëse do të diskutohet në Bruxelles? Do të ishte një gabim i madh që të vendoset në Bruxelles edhe për lishmërinë brenda përmendur territorit të Kosovës. Kjo është një politikë e Beogradit dhe Vučićit që përmes barikadave të arrijë qëllimet e veta, qoftë në përshpejtimin e formimit të asociacionit apo edhe për një autonomi për këtë pjesë të Kosovës. Dhe nëse për çdo problematikë për shkelës të ligjit do të zhvendoset
problematika në Bruxelles, atër do të krijojë një praktikë shumë e keqe edhe në të kaluam, sepse nuk do të jemi të sigurt se nëse ne është shkelstirë të ligjit të trastohen nga autoritetet e Kosovës, nuk do të kemi barikada tjera. Kështu që institucionet e Kosovës, policia e Kosovës duhet të jetë në vendosjen e rendit të ligjit dhe këto barikada të largoj dhe të sigurohet lëvizja e lirë dhe këtë pjesë vendit. Dhe një çështje e fundit, Fidan, nuk ka një plan të propozuar publik të paktën nga qeveria deri më tash? Si e vlerëson fillimisht këtë, se nuk ka një plan të propozuar dhe opozita ka kritikuar këtë, që nuk ka propozuar qeveria një plan që të bëjë një zgjidhje urgjente tek çështja e bllokadës së rrugëve në veri dhe kjo sipas opozitës po ejetson në farforme planin e Serbisë që veriu të mbetet i bllokuar. Po, edhe nëse politika nuk ka një plan, unë besoj se organet sigurisë kanë një plan. Dhe ne dëgjuam edhe para lajmërimin e ministrit të punëve të brendshme se nëse KFOR-i nuk do të largohet, do të largohet me policia e Kosovës, institucionet që janë me në zbatim të ligjit. Unë nuk besoj se nuk kanë institucionet e Kosovës një plan se si të largohen këto, vetëm po e presin momentin dhe vendimin që të hynë funksion ky plan për largimin e këtyre barikada, nëse KFOR-i nuk do të intervenojë dhe të largohet këto barikada. Faleminderit shumë, Fidan, dhe faleminderit për prezencën këtu. Faleminderit juve. Atëherë ishim me politologun Fidan Ukaj, theksoj që për gjatë qëndrimit këto kemë parë edhe helikopter të KFOR-it të cilet kanë bartur, gjësende të rënda të cilat i kanë dërguar në pikën kufitare në Jarinje, që fatkeqësisht mediat nuk mund të kalojnë për te jasaj nga ku paraqitën drejt për drejt, për shkak që edhe policia e Kosovës, por edhe trupat e KFOR-it na kanë sugjeruar që të mos rizikojnë për shkak që nuk japin përgjësi, për siguri. Burim të falenderoj për këtë paraqitje të drejt për drejt dhe gjitha informacionet që i solët për shikuesit të tanë. Lëvizja vetëvendosje ka kërkuar nga qytetarët serb në veri të vendit të distancohen nga bandat kriminale dhe, si që tanë, regjimi i presidentit të Serbisë që po kërkon luftë. Deputeti i lëvizjes vetëvendosje Luana Liu në seancën e sotme të kuvendit tha se qeveria e Kosovës nuk do të heqë dorë asnjëherë nga zbatimi i ligjit në veri. Për shkak të brishtisë të situatës atje dhe të partneritetit me miqtan, ne kemi toleruar disa herë shtyrje në zbatimit të vendimeve tona. Megjithatë, ne nuk kemi hequr dorë nga asnjë vendim që kemi marrë dhe asnjëherë nuk do të heqim dorë nga zbatimi i ligjit dhe obligimeve që dalin nga kushtetuta jonë e vendit. Në asnjë pjesë të vendit tonë nuk do të tolerojmë mungesa e zbatimit të ligjit pa dallim etnie, feje apo regioni. Republika e Kosovës është përcaktuar për një të ardhme demokratike, prosperuese dhe evropiane. Qytetarët nga komuniteti serb në veri të vendit janë qytetarë tanë dhe duhet të distancohen nga bandat kriminale dhe nga regjimi Vučićit i cili po i manipulon dhe po kërkon luftë. Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Anton Quni, ka kërkuar nga qeveria Kosovës, si që tha, mos të vazhdoj të bie në kurthin e Serbis. A i në seancën e kuvendit të Kosovës, konsideron se situata e tensionuar në veri erdi si pasoj e mos koordinimit me aliatët ndërkombëtar. Deputeti opozita vlerëson se policia Kosovës është në krye të detyrës, megjithse përmendi kryeministrit Kurti, si që tha, poshtërimin e tyre sa kanë qenë opozitar. Veç një detyre ka kjo qeveri, të mos vazhdoj të bje më në kurthet e kundërshtarit. Në sferën ushtarake, të mbrojtës, të sigurisë, të njohësh armikun është detyrë, e rjedhimisht për parësi e madhe. Mendoj se ne njohim më së miri kundërshtarit e shtetit tonë, e të demokracisë përëndimore. Se paku që një sheku, prandaj mund të bëhet e pa falshme nëse ne vazhdojmë të bijem në kurthin. Kanë qenë në krye të detyres edhe kur i keni poshtruar. Janë në krye të detyres edhe sot e do të jenë për herë. Ata sot jenë krenaria e Kosovës. Deputeti Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Time Kadriaj, ka kritikuar kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti, se po i bën shërbime presidentit serb. Ajo në seancën e sotme të kuvendit u shpre e çuditur, siç tha, për qetësinë e kryeministrit Kurti, derisa e ka bërë lugë me situatën në veri. Kryeministër, po më vjen mirë që po ki kohë që dy ditë me nejtë këtë ullën, edhe me dëgju këto lafet edhe ku për trajtohen, për besë për mdo këtë që jemi të jetu në Zvicër anë Amerikë.
Edhe po më çudit kjo qetësia jote, po mendoj që ka ashtu zbatuar ende ligjin krejt Kosovën, po mendoj që s'ka barikada ose po mendoj që atë realitet që e përshoh është një ëndër e keqe, se ku po vi këtu në parlament e po të shoh ty ne qetësisht për besë për çuditë me juve. Nështë kjo është dëshira juve që e keni pas me e bo këtë vend lukë, edhe mi bo shërbim Vučićit, edhe ta shporrini qetë sepse e ke realizuat dëshirë të Vučićit. Presidenti i Maqedonisë Veriut Stevo Pendarovski ka thonë se bazuar në vlerësimet e NATO-s, trupat e KFOR-it mund të mbajnë situatën nën kontroll në veri të Kosovës edhe në rast të përshkallëzimit të gjendjes atje. Në një intervistë për mediat maqedonase, Pendarovski tha se situata në veri nuk është për tu nënversuar, por beson aftësi të aliancës për të menaxhuar situatën. Nëse NATO-ja me forcat e saj ushtarake mund të qëndroj pas Ukrainës, një vend me 25 milion banor, isulmuar nga një vend me 125 milion banor, pa e nënversuar situatën, nuk mendoj se do të ketë ndonjë problem nëse ka ndonjë përshkallëzim të mëtejshëm të situatës në veri të Kosovës, ka deklaruar Pendarovski. Partia Demokratike Kosovës ka adresuar një vargë kritikash ndaj presidentës së Kosovës Vjosa Osmani. Një javë pas fjalimit të saj në kuvend, deputetja e PDK-s Eliza Hoxha tha se Osmani ka dështuar në punën e saj gjatë vitit 2022. Gjatë vitit 2022, Republika e Kosovës nuk ka pasur asnjë njohje të re. Politika jashtme është një ndërshtyllat kryesore që lidhën me pozitën e presidentës. Asnjë angazhim konsistent përveç deklarativ nuk kemi parë nga presidentja për këtë çështje kardinale në forcimin e subjektivitetit ton ndërkombëtar. Ka dështuar plotësisht për ta ushtruar këtë rol. Për më tepër, ka dështuar në mbrojtjen e imazhit të Kosovës si shtet i konsoliduar dhe ka abstenuar nga çfarëdo lloj përballje në interes të vendit. Çdo e pavërtet për Kosovën, mbi Kosovën dhe për rrugën e lavdishme të Kosovës drejt lirisë e pavarësisë me gjithë protagonistët e saj, kur zdo të bëtë qëndrim i shtetit. Pavarësisht se mund të jetë qëndrim i Vjosa Osmanit, që sot mban pozitën e presidentës. Faleminderit. Deputeti i listës Guxon në kuadër të grupit parlamentar të lëvizjes Vetëvendosje, Haxhi Avdyli, i është kundër përgjigjur Partisë Demokratike të Kosovës për kritikat karshi presidentës Vjosa Osmani. Në seancën e kuvendit, deputeti Avdyli tha se presidentja Osmani ka pasur arritje të mëdha gjatë vitit 2022. Me qenë se në këtë parlament në javën e kaluar na kanë mungu deputetët që nuk e kanë dëgju fjalimin e presidentës, unë ju rekomandoj që ta gjojnë YouTube ose ta gjojnë me shkrim dhe ta lexojnë edhe i herë dhe ta shohin se çfarë arritje të mëdha dhe çfarë sa ka qenë numri madh i takimeve të presidentes me gjithë akteret e nevojshëm dhe gjithë akteret e politikës botërore që gjindën sot në botë, nga presidenti Biden, te presidenti Scholz, ai Macron, Erdogan, e gjithë presidentet e gjithë globit. Se puna e saj flet dhe nuk ka nevojë që ne sot të flasim dhe këtu të prezentojmë fakte. Nga sot, qytetarët e Kosovës do të mund të nxjerrin certifikatën e gjendjes penale përmes platformës online e Kosova. Kështu u bë ditur gjatë prezantimit të platformës online të sistemit qendror të evidencës penale për nxjerrjen e certifikatës së gjendjes penale nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës. Kryesuesi i KGK-s Albert Zogaj lansimin e kësaj platforme e ka konsideruar sukses për sistemin gjyqësor, i cili sipas tij do të ishte i pamundur pa mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar. Ndërsa ushtruesi detyrës së krye prokurorit të shtetit Besim Kelmendi u shpreh se mundësia e nxjerrjes së certifikatës së gjendjes penale online u aleson jetën qytetarëve. Ne kemi 700 qytetarë që vizitojnë më pak gjykatën sot. Dhe sinqerisht, kjo është një lajm i jashtëzakonshëm. Pra gjykatat tona janë afruar tek qytetarët me shërbimet e gjykatës, në radhë par në mënyrë shumë më të besueshme, shumë efikase dhe shumë thjesht për qytetarët. Përveç saj, ne duhet me theksu që ky sistem i ka mundësu Kosovës që tjetë unike edhe në vendet bashkimit evropian dhe përtej, sepse ne deri me datën 16/10/2022, kur realisht kemi edhe datën e funksionalizimit sistemit qendror të evidencës penale, gjeneranim nga sistemet manuale tona, certifikatën që qytetarët nuk ishte në rëtime.
Dhe kjo realisht, sipas vlerësimit tuan, përmbante një diskutim mbi prezumimin e pafajësisë, që në shumë raste ne vlerësojmë që ka pasur edhe konsekuenca papranueshme ligjore për qytetarët nga 16 dhjetori 2022 përmes një sistemi. Ne realisht kemi shëndruar nga certifikata qytetari nuk është në rëtime, në certifikatën që qytetari është apo nuk është dënuar. Prezentimi i kësaj platforme online të këtij sistemi për nxjerrjen e certifikatës së gjendjes penale, që është përgatitur pas një pune të mirë dhe të gjatë të institucioneve të drejtësisë, të atyre të sigurisë dhe që është mbështetur nga Bashkimi Evropian, ka një rëndësi të madhe jo vetëm për institucionet tona drejtësisë, por edhe për të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës. Pas lëshimit në funksion të kësaj platforme, qytetarët që me vite kanë pasur ballafaqime të shumta me procedura dhe pritje për të siguruar një certifikatë të gjendjes penale, tani do ta kenë mundësinë që shumë shpejt dhe shumë lehtë të marrin një certifikatë të tillë, për çka unë jam shumë i lumtur që ne po realizojmë një punë që lehtëson jetën e qytetarëve. Po ashtu, funksionalizimi i kësaj platforme ka edhe një segment tjetër pozitiv, atë të rritjes së bashkëpunimit ndërinstitucional, avancimit profesional dhe ngritjes së efikasitetit të institucioneve të sistemit të drejtësisë. Shikues të nderuar, këtu e përfundojmë këtë edicion informativ. Informacionet më të reja në çdo kohë gjeni në portalin tonë rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim.